Muret e banjove janë shembur gjithandej. Edhe elementet tjera janë qare shkatruar këtu në hapsirat të shkollës fillore Shefki Kuleta në fshatin Belopoj të komunës së Podujevës. Rreziku që ndonjë mur të bie mbi fëmijët po konsiderohet i madh nga mësimdhënësit e shkollës. Rrezikohem, sidomos kur janë shirat e mëdha, sidomos kur bjen bore, shije, frikohem nga rrshitja sepse edhe vetë dheu është i atill që bëhet rrshitje, një farë dheu humzor. Përveç në banjo edhe muret kryesore të shkollës kanë qarje, derisa objekti ka rrshqitur. Kjo gjendje po i frikson fëmijët që edhe për kundrejt kushteve në të cilat mbajnë mësim, thonë se mësojnë me vullnet. Frigohem që përna nxen muri. Po në frigohem ndo njarë, sepse nuk janë kushtet e dashtë mira, ka njarë kohë dhe shqembja. Me këto rrethana janë të njoftuar edhe zyrtarët kompetent të komunës së Podujevës. Rregullisht i kam drejtuar drejtërisë dhe Ministrisë të Arsimit kërkesën para novembrit të shkollës. Natyrisht vitin e kaluam na shton se është pranuar nga një donacion shoqat austriake, mirëpo renovimin shkollë nuk ndodhi. Bile Kuleta po shpreson që kjo shkollë do të renovohet këtë vit pasi edhe muret, sikur edhe dyert e dritaret janë demoluar shumë. E zyrtari për informimi komunës së Podujevës, Nazmi Elizi, në përmjet postës elektronike ka sqaruar se renovimi i tërsishëm i shkollës Shefki Kuleta, paralelja e ndarë në Belopoj, është para parë të bëhet përmes realizimit të projektit nga misioni i fondit të zhvillimit të infrastrukturës, që do të financohet përmes një huamarje nga banka austriake. E deri në fillimin e realizimit të këtij projekti, komuna do të ndajë mjete për intervenime të domosdoshme në sanimin e gjendjes në shkollën e Belopojës.